Kisha ortodokse ruse ka shkëputur lidhjet me Patriarkanën e Konstantinopolës në shenjë proteste për miratimin e kërkesës së Ukrainës për një kishë autoqefale të pavarur. Në radhë të parë ngjarja ndodhi sepse kisha është pjesë e konfliktit Rusi-Ukrainë. Kisha ortodokse ukrainase e intensifikoi përpjekjet për pavarësi në vitin 2014 kur Rusia aneksoi Krimen. Në radhë të dytë është kthyer në një çështje personale pasi presidenti Ukrainas Petro Poroshenko thosë se pavarësia e kishës ukrainase është e nevojshme dhe e domosdoshme. Poroshenko tha se pavarësia e kishës është një çështje sigurisë kombëtare. Në radhë të tretë mund të ketë një luftë për pronat e kishës. Presidenti Poroshenko akuzon Kremlinin se po përpiqet të nisë një luftë fetare dhe ka paralajmëruar se agjentët rusë mund të përpiqen që të kapin pronat e kishës. Në radhë të katërt miliona persona ndikohen prej kishës. 150 milion ndjekësit e kishës ruse e bëjnë Rusin lider në botën ortodokse. Por Konstantinopolja ka qenë tradicionalisht e para mes të barabartëve dhe tani po mbështet krijimin e një kishe të re ortodokse me bazë në Kiev. Në radhë të pestë mund të përhapen tensione në Ballkan. Ndarja e kishave është një çështje e vështirë për kishat ortodokse në Europën lindore dhe udhëheqësit e tyre do të duhet të zgjedhin njërin krah.